Historiani amerikan Bernd Fischer ka lëshuar akuzat ashpra ndaj leadershipit shqiptar si politikan që nuk janë shkëputur nga tre shokimia e diktatorit Enver Hoxha. Gjatë një konference shkencore ndërsa ka analizuar 100 vitet e shtetit shqiptar, historiani Fischer ka deklaruar se kryeministri Sali Berisha ka trashëguar një pjesë të politikës së Enver Hoxhës veçanërisht në lidhje me drejtimin autoritar dhe presionin mbi institucionet e pavarura. But in critical areas, Hoxha's hold on his successors. Në disa fusha të rëndësishme, ndikimi i Enver Hoxhës mbeti i fortë tek njerëzit që e pasuan në krye të shtetit. Sali Berisha dhe shumë nga elita e Tiranës në vitet 90 kishin frymë autoritare, ishin jo tolerantë dhe përjashtonin kompromisin dhe negociatat për të cilat Shqipëria kishte nevojë në mënyrë që të forconte demokracinë. Sali Berisha e përdori PD-n si një vegël për të forcuar pushtetin personal dhe ashtu si Enver Hoxha nuk lejoi debatin e brendshëm dhe sulmoi ashpër kundërshtarët pavarësisht kostos për demokracinë. Në vitin 2005, kur u rikthye në pushtet, pati disa arritje të rëndësishme si hyrja në NATO dhe liberalizimi i vizave. Por sërish trashëgimia e Enver Hoxhës mbetej, pasi shumica e energjive të Berishës ju dedikuan kontrollit të gjyqësorit, prokurorisë dhe pushtetit vendor. Të njëjtat kritika Fischer rezervoi edhe për ish kryeministrin Fatos Nano. Nano set his tone early, like Berisha's. Nano, ashtu si Berisha dhe Enver Hoxha, u bë dogmatik, konfrontues dhe shtypi debatin brenda partisë së tij. Nano si Berisha minoi pavarësinë e gjyqësorit dhe shërbimit civil. Fischer tërhoqi vëmendjen për mungesën e demokracisë në partitë politike shqiptare, duke theksuar se ardhmja e vendit do të jetë në duart e leadershipit të ri, tek i cili ndikimi i diktaturës komuniste do të jetë më i vogël.